Edhe që unë jam ujor. Do më thënë, shenja ime është ujor. Jam një skavëci. Jo, nuk kam. Se e vështiru për. E 28 janar i... Pra ne po flisim e është luftata për ujorët i lërë këto të fillimin e ujorë. Në parë kam për... Për bukurin që kemi këtu, tani. Dhe kjo i ka ato gjërat. Do me thuash... Pra që jeni shumë i ndjeshëm. Ndjeshmëria nuk është karakteristike ujorit. Nuk ndjeshëm shumë i ndjeshëm. Është gjak ftohtë. Po po. Është shumë gjak ftohtë. Po po, thash pra nuk irritohem. Nuk mërzitem kur me edhe sikur dikush nuk irriton, nuk është kam kontroll. Unë mendoj që ujori është i ndjeshëm, por më shumë që nuk është ekspresiv, më shumë nuk e shpreh. Menaxhon. Jo, jo, jo. Ujori dëgjoj. Ujori nuk do ta mos të ngatrojmë sepse ka mos e shikoni nga ana se ju jeni femër. Femrat kanë një ndjeshmëri të përgjithshme që u akrijon dhe shoqëria. Po, janë ndryshe femra dhe mas. Bravo. Ujori nuk ka ndjeshmëri, është gjak ftohtë dhe nuk është hakmarës, po është i paparashikuar. Ujori do të shkojë gjithnjë kundër rrymës. Po, domethënë. Dhe kreativ. Kjo është kryesorja. Ujori mund të bëhet shumë modern dhe shumë konservator. Mjaft të jetë kundër rrymës. Rryma është moderne, ai në rrymë të kundër të konservator. Më thënë, ujori është një gjë shumë i zgjuar dhe pikërisht ka zgjuarësia dhe gjakftotësia që ka e u dhe heqje në një sukses. Menaxhon. Shumë shumë mirë, do mjafë shpejt e shpejt sa karakteristika. Tani, unë nuk i kam me dëzuar, i kam me shumë nga jeta. Na habite, unë njerë jam akoma e shokuar të më falni. Nuk e marrë do të ishte të parashikimeve. Kjo është e humor. Ju se gjeni do të kurse, unë kisha shama ujorin që në fillim. Po, që në fillim, sa erda unë më priti me këmë të para. E urej ujorin. Shiko, unë kam i mendim, ujorin është partneri mëj mirë që mund të egzistoj, por vetëm me atë që donë. Dhe është më i keqi me gjithë ata që nuk i donë. Dhe vërtet është që shumë njërë... Ujori është partneri më i mirë, po e le të lirë, po i zirë. Po, lirin e kemi absolute. Pa, prafësia është karakteristika kryesore. Shumë e drejt. Me qëfar i njohër tjetër në jetë? Tani, shiko, për shumë, shenjat me brirë, tek vajzat, po themi, shenjat me brirë që është... Pritjapi, dashi. Janë shenja shumë të mira, janë të kokëfort, se ato besojnë në atë që mendojnë, por janë shenja të mira pëse, janë shumë besnik, janë shumë punëtor, janë shumë... Në po t'i keshë në kra, ke një njëri shumë, unë e kam pritjapë, për shumë, djali im thotë, në gjithë njofit që kam me këto demat, femër për shumë, janë shumë... Janë kokëforte, po dalojnë që janë me zëmër të mire, se ato besojnë në atë kokëfortin e tyre. Shënjat më të rrethare tek femrat, për shumë, për mendimin tim, janë shigjetari, akrepi dhe vrigjeresha. Do më thënë, këto janë natyrë se të nështë... Dhe gjo, nga që një funë. Do rëzoj tezën, dirë. Juve nuk ka kaluar në një vrigjeresh që t'ju ketë shënuar, keni një eksperiencë me një virgjëresh në jetën tuaj? Kam pasur, kam pasur. Mu është krisanti virgjëresh me duket, apo jo? Kam pasur. Jo, se jam unë virgjëresh. Ujori me virgjëreshën ka një lidhje karmike. Virgjëresha nuk është besnike, nuk është traktare. Edhe unë besnike i kam një orë virgjëreshën. Mos ta keq kuptojnë, jo traktare në të zezë, dhe themi në të barë, dhe që t'jemi në shumë. Do më thonë. Êshtë e pavarur virgjëresha, dhe ju nuk pun t'a fusë një dot në atë petra. Të themi, a, bravo, bravo. Do më thonë, kjo mënyrë të menduar i virgjëresha. Virgjëresha e s'ka një imë bota bindi që ajo s'ka drejt edhe nga bim në vetë. E vërtet. Ajo, po që e virgjeresht, kjo që të themë mundë është dhe ajo mundë mos tjetë fare, pa virgjeresht e këshu e ka. Edhe pjesën e tradhësisë, po themi, në shoqëri, nuk e kishen tradhësinë në mos të kuptojmë, jo, fola në tradhësinë si... Si në vetë vete. Po partneren qëfar shënje e keqë? Dhe thash pritjap. Ka një shënjë që ti nuk bënd fare me të për shumbull? Që ti thua... Unë me virgjëreshën të thëmë sinqeri. Me virgjëreshën? Unë me virgjëreshën, unë kam, do më thënë, që ujori është shumë menagjuar i pranon gjitha e tjere. Vedëm virgjëreshën sepse kokëforci e tyre nga bim
Mu aty aty më dorëzon, domethënë sa se shpigoja. Nuk e kam për... Po dhe komplimentet mua në film. Ti dhash komplimente, se jeni shumë të këndshme. Po problemi është kur ke marrëdhënie. E ka me shenjen, jo. Jo, kur ke lidhje, kur ke marrëdhënie pune. Kur ndryshon gjendja, nuk është njësoj. Po ndryshon ato, ajo të shtu dhe iku. Ke frikti nga këto që janë prera këtë. Isha, ke akrepi është akmarës në sekund. Do më dhe në sekund. Edhe i hidur. Po dhe shpeti i ikën, i hidur fare. Do më dhe në takësien këshu sekund. Shqietari është shumë kreativ, ke femrat, dhe unë për mua shenja me e këndshme. Është shumë kreativ dhe... është e këndshme, po. Po, shenja me e këndshme. Dhe meshkujt dhe femrat. Dhe kanë dhe një gjë shqietarë që kuptojnë me intuit. Do më thënë, nuk kuptojnë me... Ska nevojt të logikojnë veprimet, po kanë një intuit të jashtë zakonshme që ata, po ta thënë, kjo njeri u zbën, ti s'ke nevojt merësh më gjatë, se një shqietarë ka perceptu në mënyrë intuitive.